Jozefi doli nga qyteti Nazares për të shkuar në Jude, në qytetin e Davidit që quhej Betlehem, sepse ai ishte i shtëpisë dhe i familjes së Davidit. Për të regjistruar bashk me Marin, gruan e vet, me të cilën ishte martuar dhe që ishte shtatzën nga fryma e shenjtë. Dërsa ishin atje, asaj i erdhi koha të lindë. Dhe ajo lindi djalin e saj të parelindur, e mbështolli me pelena dhe vendosi në një grasht, sepse në han nuk ishte vend për ta. Tani në poa të krahin ishin disa barin që rinin jashtë në fusha, dhe natën luanin kopen e tyre. Dhe ja, një ëngjull i Zotit ju paraqit atyre, dhe lavdia e Zotit shkëlqeu rreth tyre e ata i zuri një frikë e madhe. Por ëngjulli u tha: mos u druani, sepse unë po ju lajmëroj një gëzim të madh për të gjithë popullin. Sepse sot në qytetin e Davidit lindi për ju një shpëtimtar, që është Krishti, Zoti. Dhe kjo do t'ju vlej si shenjë. Ju do të gjeni një fëmijë të mbështjellë me pelena, të shtrirë në një grasht. Dhe më njëherë ëngjëllit ju bashkua një shumicë ushtrisë qellore, që lavdëron të Perëndin duke thënë: lavdi Perëndis në vëndet më të larta, dhe paqe mbi tokë njerëzve, mbi të cilët qëndron mirëdashja e ti. Dhe ndodhi që kur ëngjët u larguan prej tyre për të kthyer në qiell, barinti tha njëri tjetrit: le të shkojmë deri në Betlehem për të parë çka ndodhur dhe ç'na bëri të ditur Zoti. Shkuan pra me nxitim dhe gjetën Marin, Jozefin dhe fëmijën që ndodhej në një grasht. Pasi Jezusi lindi në Betlehem në kohën e mbretit Herod, ja që disa dietar nga lindja arritën në Jeruzalem duke thënë: ku është mbreti i Judenjve që ka lindur? Sepse pam yllin e tij në lindje dhe erdhën për ta adhuruar. Dhe mbasi hynë në shtëpi, pan fëmijën me Marien, nënën e tij, dhe ranë përmbys dhe adhuruan. Pastaj hapën thesaret e tyre dhe dhuruan ar, temjan dhe mirë.